Gjendje dy herë ma të tmerrshme me paska fshati Corovikjes. E ka në dhezë zjermin nga të pemës. Ti shkoll pema, të një valla dikush e kalli, pa. Na si popull vetë i kallin, pasha Zotin e madh. Taram! Qëra, tash ti vish para menu. Na me nejt, fare jere, eh? Na me nejt qëtu në bërllog. Edhe për boll, me pas qitë po me, s'është s'është marrë Allah hile. Ka prej dikush pastërm? Ku e ka gjujt lekurën e lopës? Qëra, ko me lopës? Që kjo është një deponi shumë e madhe e materialeve ndërtimore, pelhurave të lopës, kombe të lopës. Këto bim ose këto pemë që janë të millë me këto kur dritë bardhë me sy mos shohin, tek shumë mas do vjetëve. Përshëndetje miqtë e mi dhe shikues të shqiptar që krejt nga ona Arlindi. Me kolegët e mi të punës, kem të shku dhe në Skënderaj me realizu një storje. Edhe i ram knena ka Cerovika e Klinës. Cerovika është fshat i Klinës. Jena këto afër hekurudhës, pisu që dhe stacioni dika, stacioni trenit. Kjo rrugë e ka një emër me vlera shumë të mëdha. Që kjo rrugë thirret rruga UÇK. E ka emrin e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Në Cerovik një fshat me pamje tepër të mrekullueshme, jashtë qësaj që është nga të neve. Me pamje ane po flas. Qëtu është edhe toka për më që përshihet. Po, pej urës, në Cerovik këtu, e knena për pjetë s'ki çka shet, do me thonë. Materiale ndërtimore këtu paska, ko ku, qas paska? Që pa taj fshatin Lipjan që kema dit, Topliqan, a? Më përmirësoj atë dhe pja tjetë. Në fshatin Topliqan, a dhaj, një me një fshat shumë i bukur me një pamje mahnitëse, e pat një gjendje të tmerrshëm, po gjendje dy herë ma të tmerrshëm me paska fshati Cerovikjes. Materiale ndërtimore. Pi tham shuele vlla, vlla shqiptarski, shuele vlla, guma të kolme, shpuza, shilte vlla, Zoti hajre buf. Ne material ndërtimore, paska djeg qëre. E ka në dhezë zjermin nga të pemës. Ti shkoll pema, të një valla dikush e kalli, pa. Na si popull vetë i kallin, pasha Zotin e madh. Një qytetar pak ma i lartë, na kallzoj që këta që punojmë me punë ndërtimit, këto e përdorin si rrugë pak ma shkurt. Edhe kur e kanë kamionin e ngarku me materiale, tu shku në anën qëtu i shprazin. Kur gjosë që kjo po me qëto gjysë rrugës, tash kena me shku edhe qëto. Taram! Qëra, tash ti vish para menu. Na me nejt, fare jere, eh? Na me nejt qëtu në bërllog. Edhe për boll, me pas qitë po me qëto, s'është marrë Allah hile. Qëto kena, kanoqe të pijeve. Asht lope, asht i lopës koka qëto. Konta, Qere minde. Qa ka më në këtë thes këtu? Armstrong. Kjo do në qenë plokat tavan që mund tonë. I veric. Edhe këto dhe më thonë kena ish në të. Ka ku fare jere daj. Qëre mëre thos të lepakave, dëmtarisë. O, qëre lekure lopës. Ka prej dikush pastërm? Ku e ka gjujt lekurën e lopës? Qëre ko me lopës? Të ne valla po mledhen, të ne po mledhen qendër dacak, po ku mos më mledh? Sa materiali ndërtimor, o vlla, o vlla. Guma të kerrit. E, janë a bëmë një gumë marrë për pick-up? Ta lejnë a rezervë që E, o fshatit, qëre filxhonat kallum, filxhonat lokaleve gjujtëm, djegun. Pasha Zoti po. Stiropor. Që se hire. Gjeta se hire. Qëre, a, tu e lidhme. Po, këtu ka dhe një farë loj pusi, ose me thonë loj lumi që ka lanë. Sa këna uf, jo vlla, shë, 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 shë. Qëre, ka uq i djegun. Pasha Allahun e madh marrë me pasit pa me vetë Cerovike. Edhe pse që kjo pjesë të pabanushme, që janë do shtëpia të pabanushme, veç toka ke punume, që dhe një shtëpi pabanushme, ato në shtëpia të banushme, po shi se pas ka dhe njerë sera. Hata ve ma që një birë? Falem, thash birë, bo ma halal. Yll. Po më rrëzohesh në i ka, ej. Ku, ku, që më dhe këne pas ka? I bojmë publike, i bojmë thirrje publike komunës Klinës, masi që Cerovika matë me Klinë. Me sa e di unë, po din, se kjo ndodhi diçka shumë spontanisht, që në fshatin Cerovik me ardhë, edhe m'ja bu me qëtu me ja një dorë me jep me pastru qitë pjesën qëtu, se tash s'po di është tokë private, është tokë e shtetit, po përderisa është qështu është tokë e shtetit, tek e funit, që është që të po me që njëna jëllë. Amo 80% që i mbeturinave është Material ndërtimor. Vish me gjujt, bob, hajt. Po tash yll. Na ka të shkojmë përpjetë me kerr, të nelte. Ma të nelte me kerr. Na kena me xhiru hala. Edhe kena me kqyrë se a ka dhe pjesë të rrugës të nelte në qitë gjendje. Qëre, kjo paska mesh boll, pse e kanë gjujt? Tybe, qa numri? 205, 55, 16 që. Kiri të nda? Koka e prej me qëtu pak, po, nejse. Se kështu mesh paska sa dush, o vlla? Tybe, mesh sa dush paska. Qyre tel Që kanë djeg gumat. Hajde. Do më thonë që kjo është një deponi. O, yll, pe the kry djallë. Ka dole. Që kjo është një deponi. Oh. Oh. Një, dy, tri, katër. Katër kom të lopës. Tash, a u konë lopë, a u konë mëzat, a u konë veç na s'pe dim. Tash, po shi që... Fare ere. Që kjo është një deponi shumë e madhe e materialeve ndërtimore, pelhurave të lopës, komve të lopës. Dhe shenjat pomin atje farë gjelbrimi i bukur është. Kështu në tash gjendjen e malit këtu, jo malit, po mal pi thëm. Se pjesë e malit edhe kjo, e djegme. E dim që kur djege toka, këto bim ose këto pemë që janë të millë me këto kur dritë bardhë me sy mos shohin, tek shumë mas do vjetëve. Po, jena të ja bo veç vetit na si popull. Se kjo vetë s'mundet me kallë, por me kallë dikush vetë s'un kallet. Gjujt me në anash rrugës, materiale ndërtimore tepër shumë. Edhe po shihet që kjo rrugë është shumë e rrehme pej punëtorëve të ndërtimit. Do më thonë, këtë që kanë thy zid na e vene, që kanë bërë renovime, që kanë met, që duhet me gjujt ata vetë, ju nërë dhe kanë gjujt qëtu, në Cerovik. E paramendoni kjo rrugë ka emrin rruga UÇK. është marrë me pos emrin UÇK e më konë që gjendje rruga, kjo marrë. Thos. A mashini ko ka kollë shumë olë, vlla, tepër, edhe këtë pjesën kënena ko ka nolë vena vena ko ka kollë. Këto vish, tybe vish njëre e kollë. I bëjmë thirrje komunës Klinës që më konë me dal pak teren me këshyrë venet ose fshatet e Cerovikës se dalim folin për qytete Jo bërllogën qytete ka njëre po mirë me pa ma shumë bërllog nëpër fshatna se sa në qytete. E bëj thirrje publike komunës të Klinës që me ardhë me marrë iniciative dhe me pastru në Cerovik të rruga UÇK anash rrugëve që ka gjelbrem që është i mushun full me bërllog. E dhe herave tjera ju rujt zoti e mirë mbetshit. Vazhdojna.